Varsi që ka ty. Do pa beat, ve pak beatin o bëj. Do ta bëj tani, do ta them, do them vetëm tekstin, nuk kupton? Po tekstin. O. Ashtu që mos ta vjedhin, do t'i them fjalët çik të ndara. E shpërndarë, do të vej, jo, të vej kumaraku një kë. Sa ke aty ti? Sa ke vetë ke live? 3000 kam unë, bro, vazhdo. I ke treti. E, të vej një kjo ime, se 900 veta kam unë. Hajde, por se shkon, bro, po hajde. Vazhdo. Jo, dale, shpërndani live, hajde të gjeni çik tekstin e këngëlarakut. Pa se kemi intervistën Do t'i iki truri kozakut tani. Do t'i iki truri kozakut. Unë do ta them, po në fund fare dua të më thuash analizën ose në qoftë se kam Okej, një gabim. Vazhdo, bro. Gati. Gati. Burgu shtëpia ime, të burgosurit familja ime dhe guardianët prezenca ime. Kaq muhabet mos bëni gabime, po jeni burra qasuni tek qelia ime. Kemi ligje dhe ndëshkime, snajperista dhe eliminime. Prokurorë dhe gjyqtar, gazetar dhe opinionista, mos bëni gabime se një ditë do ndodheni te qelia ime dhe do lani sektore dhe aerime. Kaq muhabet nga burgjet e Shqipërisë. Kjo ishte historia ime e manipuluar nga mediat plot me mashtrime. Në qelinë e burgut tekstin tim krijova dhe Klevjo Serbianon nga Dubai në burgun e Fierit e ekstradova. Po ka në një reper ta preki himnin e burgërisë, ka të bëjme me më të fuqishmit e shqiptarisë. Ju reperat e shqiptarisë kaloni nga zona jonë e Labërisë, ju prezantoj më të fuqishmit e Çamërisë dhe të gjithë së bashku te pista e Orange-it t'ja këndojmë gjithë trimave të shqiptarisë. Ere, kozi, unë jam Kumaraku. Ja, pas kam. E? Ja, Van, në qoftë se është në atë rrymën që menoj unë, është fiks. Është ashtu, është beat fare, valla. Pastaj po është në atë rrymën tjetër, nuk ka lidhje. Jo, është në atë rrymën që mendon ti, jo në atë rrymën Po tjetër. është atje është mirë. E, atje është. Po është atje është në rregull. Që nge... Tani të iki unë. Ik ba, ik. Se do të tashë ti, se me mua nuk të ecën, do të tashë ti. Vetëm, vetëm. Hajde, ulla, hajde. I ka të pinë cigarën. Kash, mua pita kumaraku. Trujtë. Këtë janë? Ora. Thuaj. O, qa qeni bukur, qa racë është ai, pitbull? Jo, E do një të vogël për djalin ti? Do një të vogël për çunin, e kam të vogël. Hape ta shikojmë ku e ke, nxirre ta. Ik mere të voglin. Ik mere. Nxirre ta shikojmë. Një kam se i ndava, i dhash në për familje të, në për familje që të jetojnë mirë. Po e do ta jep tasha, urgjent. Më nis Tasha. njeriu dhe ta marrësh, është mashkull. Hape ta shikojmë, sa i vogël është, sa muajsh? E, ka mbushur, e mbushi muajin, 40 ditë i mbushi. Hajde, hajde nina. Hajde, nëma. Unë të poshtë Hajde, ja, shikoj pak që të ashtu unë. Si sa e mi që është kjo? He, Qa racë është? ai? Mini Peace, si thon, mini, Mini Cooper, Mini Cooper. jo, Mini Cooper, Mini Pix. Ore, do ti apo jo, qa na bën nazë ti? E do apo jo, re? Qa racë është, valla, ta shohim, o. Po le qa, shqiptar është, o, qa racë është, ras shqiptari. Qa racë është? Ras shqiptari, re. Goca, kush e do nga ju, po nuk e hap kozakut, le të mashtroj Jo, kozakut. ta marrë unë të ma dha tasha për thot. Për çunin, jap kozak. Goca, kush e do Po, po, merreni po. shpejt, hajde ti. Jo. Po pse e ka vrarë të humbët? Po hajde me, jo more, është vetë, e ka si gjyrë kafe. Është nga që është i vogël, more, është si roz, si roz. Ik tani, e, ik tani, ik, vazhdoj emisionin tënd tani, se do kam punë tani këtë. Ik tani, vazhdo. Kemi mbaruar pyetjet. Ik ma të fiture tasha. Po. Kemi pyetjet. Hajde, unë. Ik, hajde. Tasha, Po. a të kanë gacmuar burra duke të shkruajtur në rrjetet sociale? E, ku i llogaris unë ata që më ngacmojnë? Po nuk po them që i S'llogaris llogaris. njeriu. A të kanë shkruajtur njerëz? Po, nuk më nga, po, më ngacmojnë 40 vjeçarët. Tasha, Kozak, po pyete pak Tashën. Tasha, a ke shkuar ndonjëherë këto kohë në klabe? Po tani 10 ditë ca ka Armandua që ka dal dhe klabet nuk kanë filluar akoma në Sarandë, por që do filloj. Do Shkon, filloj e do domethënë. shkoj. Hajde një këtu dhe. O Zak, po pyete pak Tashën, cila ka qenë, cila kanë qenë punët e Tashës që ka kryer. Unë që 19 vjeçe kam dalë mësuese dhe jam shkëputur në 66 vjeçe nga arsimi. Çfarë mësuese? Çfarë mësuese? E gjimnastikës, edukimit fizik. Jo, jo. Po. Sa vite ke punuar? Që 19 vjeçe. Imagjino kur të kanë parë ata nxënësit live TikTok, Po, do që në 80-ën, që në 80-ën, mësuese e vogël sa një gogël, më thoshnin. Dimsha live. Po. Po, më jam në kufje s'mo ka Allah. Më ka shkuar kufje, ah. tasha. Kozak thot pyete pak Tashën, Tasha. A ke rrahur ndonjëherë ndonjë nxënës? As edhe një herë. As edhe një herë. Dhe po të nevrikosesha ndonjëherë, i mirrja me të mirë, i përqafoja e thosha më falni se u kam zemër. Tasha, jam shumë kurioz të di po. si si u bëre pjesë e TikTokut, si u hynë në TikTok ti edhe. E, pash që më që shanin Armandon dhe ju thash ik ti se do filloj unë. Gjithmonë nëna për fëmin. Edhe në burg më çuan bashkë me djalin ore kudo, s'më ka ndarë, vetë zoti po më ndau nga Armando. Ça mendon Kozak? Jo, isha tu menu, bravo, bravo. Tasha, Kozak thot pyete pak Tashën, Tasha, a kishe menduar ndonjëherë që do ishe kaq virale në TikTok? E, unë virale kam qenë tërë jetën time sepse e, ka qenë puna e tillë, jam marrë me sportet dhe virale dhe në sy të publikut kam qenë gjithmonë. Dhe të qytetit. Virale, po pa u pa nëpër rrjete, virale. E, virale me të shara, që kur dola në pension, e zbraza, që kisha mbledhur tërë jetën, i zbraza të tëra, s'ka ngelur më negativitet tek unë. Që kisha për të thënë i zbraza, ua thash të tërëve, ku, ku i kisha vath në vesh. Ua dhash përgjigjen të tërëve, vajta bëra dhe 5 muaj paraburgim, edhe ho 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 jam e qetë tani. Po Tasha, po, po më te burgu. Po te burgu. Thuaj. Pije cigare? Jo, jo, nuk pi unë. Alkool e cigare, budallallëqe, jo. Asnjëherë? Jo, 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 fare nga këto gjëra. Ah, bëj ndonjë naze kështu me këto elektriket, kështu. Për... Kot. Ka këto elektriket e vogla, ke parasysh. Po Kozak thot, jam shumë kurioz ta di, a e merrte pensionin Tasha kur ishte në burg? Jo, e kisha të grumbulluar këtu dhe i mora të gjitha bashkë kur dola. Sa ti haja më, më mbante shteti me gjithë të mirat. Të të mbante shteti me gjithë të mirat, e? Po, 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 të gjitha. Që nga veza e që nga gjalpi e që nga reçeli e nga të tëra. Që më dërgonte Armando. Për zotin o Tasha, ta kisha ditë të kisha sjellë ndonjë gjë për kështu. Të keqe Tasha ti. Boll për fjalën që the. Po i burg plaka ime mu më kishte ik truni për zotin. Atje iku truri dhe Armandos, edhe vajzës iku truri, por unë u tregova e fortë. Unë po imagjinoj. Unë u tregova shumë shumë e forta. Po kështu punëtor, kishte meshkuj aty aty tash, ç'ne meshkuj? Jo, o ishin vetëm këta të kontrollit që vinin. Kontrolli, po kontrollin, kontrollonin në dhomat. Për dhomat, po gjithmonë të shoqëruara me femra. Ama Ore, ka ndonjë modernator këtu, ku janë modernatorët, o çuna goca. Institucioni ishte model. Ato nëna dhe at, ato gra dhe ato burra, bravo u qoftë. Okej. Që bëjnë burg për Hiqi ata negative të ndeja. Për familjet e tyre. Punojnë atje pa telefona, pa gjë, pa ditur se ç'bëhet në familjet e tyre tetë orë. E kupton? Është burg. E bëjnë gjysmën e jetës burg derisa dalin në pension. Gjend Bobi, respekt e vashko. A kish telefon aty? Lexova jo jo. S'ka shans. E, mos shani këtu se fus bllok direkt. Le të shajnë, s'ka gjë. Jo, fus Le të shajnë. Bravo. Mos i lexo fare, lëri ato, mos i lexo. Respekte, valla, respekte. Respekt dhe për gjithë mesazhet pozitive. Shumë faleminderit. Kozak thot pyete pak Tashën çfarë mendimi ka për Klevisin e Vlorës. Nuk e njoh unë kush është. Nuk e njoh mos zemra. Okej. Tasha, sa leke ke pensionin pas e ti pas e ti ke punuar mësuese gjithë këto vite? 500. Faleminderit 500 për atë stopin që modhët. 500 në muaj. Po. Në muaj. Jo, jo. Aq e kam. Mirë që e ke ti. Mirë. Ere kozak të zuri gjumi. Zgjo Jo, jo, është në rregull ai. E zuri gjumi është. Jo, jo, ai është i menduar. Pension thonë këto Tasha 500.000 lekë. Si? Ka pension 500.000 lekë. Unë aq e kam, do marr faturën në datën 1 që ta marr dhe t'ua tregoj këtu. Faleminderit për zëmrat, dashurit e mia. Kozak thot pyete pak Tashën. Tasha, kur u thirrën në gjyq, ke qenë bashkë me Armandon apo të kanë bërë gjyq veç? E, bashkë me Armandon. Po, a e pranove krimin apo? Po nuk kishim krim të pranonim, nuk kishim faj, sepse nuk ishte asnjë provë dhe ai për TikTokun të kishin vajt në Kinë. Edhe të mirrnin atë pjesën që doli Fëmija, s'bën ekspertizëm të asaj videoje që ai doli. Duhet të vini në Kinë të, pa, të paguante shteti. Të paguante shteti e të vinte ekspertizmi i asaj videoje, videoje që ju pat që doli ai. Ekspertizëm. Por ta ka bë tjetër rob ti, o Tasha. Janë të thella gjërat. Ere kozak, s'po merr dot një lojë me Tashën, ça po bën ashtu e? Lek më na tani, S'ka dalë për ma lojë merrni ai. dorë të bëni pyetje të forta. Por asnjë lojë s'do marrësh me Merrni Tashën. dorë të bëni pyetje. Direkt tani është shife. Foli që ka atyre të bëj tap tap. Ja ta. Bëni tap tap që të gjithë së bashku e jep edhe fitoren Tashës. Shamur. Asnjë fitore kozakut. Kozaku s'ka nevojë s'del për lojra. Hajde, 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 hajde. Hajde bëni tap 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 tap. Erë tresh më çunës, na gjujti në njërin në një gjë. A do që ta Armandon. Tasha, e, merri çoj lart. Tasha, po në një ilaçi sa të nuk erdhi me të një Merri paketë. çoj lart, çoj, o Tasha. Të shkoj pak të çoj qentë jashtë edhe erdha. Okej. Merri çoj lart, çoj lart gjithë gjithë tallën. Çaj kem bler të tërë. Çaj kem bler, po sëri merresh me kozaku ty. Kozaku e kanë terezi olla. Bëri ti, e. Po sa të shkon ti për, për gazetarë, ë? Pa më bëj mua çik ndonjë pyetje. Nesër ty e kam tashën sot. Edhe një pyetje ku marak. E, po ti ku, ku e bëre burgun ti? ore? Fier dhe Berat. Sa netën Fier? Endri Llanaj më i fuqishmi, ka shmua betget nga djemë dhe Mallakastrës. Kozak, E vlla. ë, ore, do të bëj një pyetje, po do të bëj një pyetje në mënyrë shoqërore, mos e merr se kështu. Është është e vërtetë që vuan nga ma, nga maja asëllit apo llafe kot? E ku marak, po me mua e gjetë me u tallë. po. Ore për zotin e madh, po, po ta them sinqerisht. Jo, më vllai çatë. Okej, në rregull. Që kështu nuk vuan nga asnjë gjë çuna goca, mos kini merak. E për mashallah, nga maja asëllit vuan kumaraku. O Xhani! O kozi. Po të zë gjumi. Po të po të zë gjumi avash avash. Jo, më. Po ça ke, si mërzitur duke, ça ke, ça... Jo, më jam i lodhë, më vlla, jam i lodhë. Po si, je, je i lodhë se do, do adrenalin ti, do të zihesh andej këtej, do të bësh kështu. S'ri do të serioz. Do të ikësh të, ndry, të, ndry, të ndryshosh programin apo Jo, keq? jo, jo, ik se ka mua. Edhe Ka prapë mua, jo. po, po, erdha, ne. Ja, prit fusim në një tjetër, prit gjem në një. Mirë. Jo, jo, e, mos më fut mua njerëz që shanë live-in tim, vlla. Jo, më dha Klevisin e Korçës, o vlla, është i urtë. I ka ndeme gjithë. Jo, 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 mos më fut mua nga këta pisurukët tua. Nuk dua unë nga këta këtu, në live-in tim. Bu kozak, qa bën re? I keni dy bashkë. Qa bëni ju? Jeni mirë ju apo jo? Ciao, ciao.